Në këtyre në studio, flasim tani për pronat shoqërore që prej pas luftës në numëri madh I pronave aseteve shoqërore të cilat jo vetëm që janë privatizuar, më pak janë uzurpuar, janë shpërdëruar. Ka pasur raste kur edhe pas janë privatizuar, në fakt privatizuesit pronarët e ligjshëm nuk kanë arritur të shfrytëzojnë dot sepse këto prona në fakt kanë mbetur të uzurpuara dhe më tutje nga persona të ndryshëm të cilët I kanë shfrytzuar ato, kanë bërë para me to dhe natyrisht si kanë dhënë llogari askujt. Së fundi prokuroria ka nisur një aksion, ka bërë disa konfiskime dhe thotë se do e vazhdoi këtë aksion. Është një liste e gjatë e pronave shoqërore të uzurpuara, listë që është bërë publike para pak kohësh nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, që është edhe institucioni pra që menaxhon privatizimin e pronës shoqërore dhe bën administrimin e saj aktualisht sipas ligjeve në fuqi. Për gjitha këto zhvillime do të flasim me të ftuarit në studio, kemi ftuar dy gazetarë që kanë përcjellur këtë tematikë, Zekrija Shabani dhe Kreshnik Gashi, që është njësisht në emisionin Drejtësia në Kosovë që transmetohet në televizionin publik të Kosovës. Mirëmëngjes, mirëse në studio. Mirëmëngjes, mirëse që. Tërë, Zekrija, kjo është një temë që vazhdimisht ka tërhequr vëmendjen e medjave, në fakt është shkruar shumë, ka vite tashmë, është shkruar e stërshkruar për abuzimin që është bërë me pronën shoqërore, si thotë populli më mirë vonë se kur, tani kemi një reagim konkret të organeve të drejtësisë. Si e ke parë aksionin që ndërmori prokuroria, policia së fundi? Fatmirësisht më në fund po bëhet diçka, po lëviz, po është për të përshëndetë çdo nisë e institucioneve për me kthy besimin e qytetarëve, fillimisht e vetë institucionet se po bëhen diçka e për më mirë për me liru ato asete që uzurpator pa drejti mojnë tash e gati 16 vjetë, dhe se ka puna prej 2002-tës të uzurpunën, dërsa ato ma herë, cire nuk kanë mundet privatizohen për shak uzurpatore, po në prej asaj që kem shkru, edhe ajo që ka është bo javën e kaljune, është nështë a 0.001% dhe asoj që duhet bo. A duhet qartësu, po bëse që dhe Kresha e elaboran edhe ma tejt, dhe të aksioni I javës kaljune nuk ka të baj asë gjo me listën e 600 pronave të publikuarat të... Pak ditë më. Nështë a mujnë e kaljune prej Agjencisë Kosovare për Privatizimit, dhe të është një aksion që I ka pasu pas hetimeve të nismave individuale të pronarëve për me liru pronat, dhe të sështë klab ose disa kiosk të tjera që janë liru, dhe po kjo është shumë minore në krasim me asetit e mdo që mohen peng I njerëzit fuqishëm, dhe të lidhën kryesisht me politikën ose bizneseve që kanë kra politikat. Dhe të kjo është vetëm nështë një nism e mirë që shpresoj të vazhdojnë, në nismë vazhdim me lirimin e mbi 600 aseteve tjera të uzurpuara në gjithë Kosovën. Pra, është nisme mirë, por nuk është ajo qëfar është dhonë për pozitet në gjithë opinionin, pasi këto janë vetëm 0.001% atyre prunave të uzurpuara. Kreshnik, në emisionin tënë, zakonisht raportohë shumë për veprimi që nërmanë organet e drejtësisë, në është da më të keshë përmëtësionë dhe më tepër se a do jetë vetëm kjo 0.0% që thotë Zekrijaja e asaj që duhet bërë, apo do të vazhdojnë aksionet për të liruar prona që mbeten të uzurpuar? Aja që është e qartë në këtë rast është që kjo aksion, I kësha qëjtë aksion I vënum, përshka këse janë prona që datë janë blenë në vitin 2013-2012 prej investitorve edhe është dashtë 4 vjetë me I pritë organet e rendit për me hyë dhe me kry punën e vetë I cilë është dashtë me kry në shtadë parashitjes të ndërmarive, përshka këse AKP ka vendos me ishit ndërmarit në kohën kur kanë qenë të uzurpume e anë tjetër mi au lanë një bartë madhe investitorve cëtë kanalë Kosovë dhe kanë është dashtë me umarë me uzurpatorët dhe është dashtë me majtë paret e ty në të blokume. Po mënoj që kjo është një njësje e asaj që duhet më vazhduve dhe po mënoj që prej publikimit të listës e cilë e ka ndohë në diku në janartë të këti viti presjoni publik për me liru pronat e uzurpume ka njësë me u rritë, edhepse edhe në kalumën ka pas një presion shumë të malë. Unë e di vetë më ka dashtë me raportu për 10 pronat tila, se dhe të mbanë të uzurpume prej vitit 2000 ose 99, për cilat organet e rendit nuk kanë marë asë një veprim për me liru.
edhe këto që janë tash liru, që janë liru gjatë sa jave, edhe për këto prona është raportu që shteti nuk është intervenu për me liru. Këto pronarët e këtyre lokaleve kanë investu parët e tyre në AKP, edhe prej vitit 2012-2013 vazhdojnë me trokitën derë të policisë, në drejt prokurorisë për me mri, me pas një qasje në pronat e tyre. Kështu që pomenoj që për këto elemente më bojnë me edhe një konstatim që aksioni është i vonum, edhe nështë e kemi hupë shumë hapje në madhë në ato që mi u garantu investitorve një qëtësi edhe një siguri kur ata vendosin marrë me investitu parat e tyre. Për shkak se raportime që janë bënë media, edhe raportimi për problemet që dati kanë investitorët huj që vinë Kosovë, e veçanarisht investitorët prej mërgatët, nëse e shohëm, babklab është ble prej një pjesë e lokalit, babklab është ble prej një mërgjimtari edhe, zdo mërgjimtari cilë e ka po atë storja dhe cilë e ka po rëfimin në gjëvatë sadris, normalisht që nuk vjenë me investu parët e ti në Kosovë. Për shkak se kërkush nuk i ka 200.000 euro me i shti në lokal, në qandër Prishtinës, cilë nuk mundet me egzu. Kështu që këto uzurpime kanë diku shumë në krijimin e një ambienti jo të sigurt për investitorët, edhe po besoj që i kanë tram shumë investitorët cilë kanë pas me ardhë në ardhë në Kosovë. Aksioni duhet më u pa se që është përshvillohet, duhet më u pa nëse organet e shtetit Kosovës kanë me mri tashtë me zhvillu procedurat ligjore, përshka kësë këto pruna për momentin një veç të sekuestrume, me pa për sa shpet për kryojnë procedurat ligjore të kompenzimit damit të investitorët, përshka kësë tashtë nëse 4 vjetë është në bërë një lokali usurpu më tërë, kush duhet me pagu damit, kështë që po besoj që organet e ndjekjes nuk e kanë kry krejt testin cilën është dasht me kry. Ka bi 600 pruna tjera cilat për momentin janë të usurpu më, ka dhe investitorët të tjerë cilët kam pagu parët në këtë përve sëtë nuk i gëzojnë pronat e tyre, shtyhen në përgjyxje, vazhdojnë me u ankun prokurorinë në polici, kështu që pomenoj që duhet me vazhdu që aksione me vazhdu, mirë po edhe mu përshpejtu procedurat civile të kompenzim damit për njerëzve që ju ka bot dam prej uzurpatorve. Zekrija, rësia kryesore, përse nuk ka vepru shtetit, pak nga jo që dhjet publikisht në për media, deklaratë ndryshme, rëse si dhe mos një pjesë madhë të rastëve më të njohëra, pas këtyre pronave dhe ozërbatorët, kanë qenë njerës që kanë qenë të lidhur, ose pak të në publikë shush ditë, që kanë qenë lidhur me pushtetin, me persona me ndikim, kështu që edhe policia nuk a lëvizur, as prokuroria nuk a bërë diçka, e kështu kaluan 16 vjetë. Edhe në raportin e fundit prokurorisë, kur për punën e vitit të kalon, kur flitët për që përnani dhe kreshat, që këto janë vetëm sekuestruar, dhe të kur ka të bëjmë pasurin e sekuestruar që pritet pas taj vendimi final, se qëfar do të votë me ta, që shumica për saj, ajo e fitune paleshën që duhet të nëzirët në shqiti, nuk ka gjykatë që merë guzimin dhe të me mani vendim pikrisht, për shak frikës prej njerëzve të pushtetëshëm, për shak frikës prej njerëzve me ndikim, që në këtë rast janë politikan. Dhe uzurpator, përmendë vazhdimisht Bab Klab, që është i lidhën direkt me kryetarin e komunës Skënderajt, Sami Lushtakun, e Sami Lushtakun nuk është i njohër vetëm për uzurpimin e këti lokalit, dhe të vazhdojmë me ti pengo, ose me telash e lokalin qender të qytetit, dhe në sheshin në Natërez, dhe të që prap është telashe që lidhen me të njëtin person, dhe të me kryetarin e komunës Skënderaj, dhe të janë këto është Kosova Petrullis, Hotel Viktoria, që Kosova Petrullis ka vepru për 16 vjetë si uzurpator, betë se mëni lidhen me PDK-n. Ta një e marrë dikur shtirë është në Meqiran. Ta që këpëja ka fillu pjesë më nëzirë në Midhon Meqirok, në personave të tjerë. Po kretë këto prona, shumica prej tëre, ose pronave kryesore, kanë qenë të lidhura dhe vazhdojnë metën të uzurbuar prej njerëzve të fuqishëm, njerëzve në ndikim. Në aksionin e fundit, policia nuk ka shku me mi vënu drynin Hotel Viktoris, ose nuk ka shku me vënu drynin pjesës autore modit, ose kontrolës teknike që është aty e në gjitën me Hotelin Viktori, që një pjesë e të në prapër se uzurpuar prej personove politikë. Në këtu po shohëm, do të dhëtë se
sa herë që kem aksionit, ndoshta edhe ka vullnet të mirë prej anës prokurorëve ose AKP-s për me liru pronat, nuk ka, gjykatës nuk e kanë guximin, ose edhe vetë prokurorë nuk e kanë guximin që me nis një aksion për lirimin e këtyre, pikërisht për shkak të ndikimit politik, ose lidhjeve të tyre me politikë. Kreshnik, për që ndodhë, mirë tani I lirojnë një pjesë të lokaleve, që ndodhë më ata që kanë abuzuar për sa kohë, që kanë përfituar në mënyrë të paligjshme, se nuk është se po shohim diçka që dikush po ndëshkohet, sepse ka shfrytzuar në mënyrë të paligjshme, ka bërë para, pasuri, nuk janë lokale në qendër të qytetit, pra me që kanë vlerë. Një ulumtim që kemi bënë janar, na ka rezultuar që kur I kemi këshirë dosjet në prokurori të shtetit, nuk janë 2-3 dosje cëllat të presin për muzil, po janë cindra dosje të uzurpime dhe të pronave shëqnore cëllat të presin prokurorit e Kosovës për një vendim t'il të prokurorit që me I dërgu policinë dhe me I largu uzurpatorët. Në situata normale, uzurpatorët nuk ishtë dashtë me u leju asë një ditë me qëndru në pronën shëqnore, asë në pronat që tashmë veç quen pronat private cëllat janë ble gjatë privatizimit. Personat cilët kanë, ju është bo një dëmë prej uzurpatorve, kanë të drejt me bo një inëcim të padis në gjukatë në një kontest civil, po pe I përvojës e kemi po, në të pak të një rast në Mitrovic, kjo padi ka zotë të pak të në 5 vjetë, edhe endë personi cilë në 2012 e ka ble lokalit, nuk kam rrimi I marë pare cilat duhet mi ju kompenzu dëmë. Kjo në ka kriju mundësin që njërës me vazhdu me majtë pronat e uzurpume, dhe rikur gjukatat tonat të marri një vendim përfundimtar, I cili zakonisht do rastë po zgjatë me vitet tona, përshkak se lënë të uzurpime dhe të pronat, dhe zgjidhja e kompenzim damit për damin që është bërë për uzurpimit, nuk vazhdojnë me konë prioritet asë për prokurorin, asë për gjukatën e Kosovës. Kanë toleru që më dëponu, për shama në prokurorit Mitrovicës janë, 1050 kalzime penale për uzurpimet pronave shëshnore. Vetëm njani për I tynë është hetu edhe I ka qenë në rasti hetu në prej vëllekësit. Tjera të vazhdojnë me mbetë aty të pahetume. Kërvesht, mësi jem këtu të kjo, dhe të përmen që qështja e sekuestimit dhe konfiskimit. Dhe vitin e kalion dhe të janë dikun 55 milion vlerë e pasurisë sekuestrune që nuk kam pas godzim gjykatës me vendosë dhe atë përmi konfisku këto pasurit. Edhe të raset e tashme, unë nuk presë që kjo ka me pas në shta guzimin që edhe mi kompenzu domet e aty në pronarve të dëmtun për shak të ndikimit politik. Do të janë vetëm 6.000 euro për cilat ka vendosë gjykata mi konfisku pasurit. Kjo e banë edhe matë dëshpru se atë pritit e qytetarës e dikush ka me zilë halët e ty në kur nuk kem një aktivizim ose një guzim matë malë të gjykatëve për me zgjidhë problemit, 55 milion euro pasuri, vetëm 6 milion euro të zgjidhë dhuna, kjo është kogja shqetsuse. Kur flasëm për damin, është një gjosh shumë e rëndësime për menë këtë punë, është që këta uzurpatorë, këta kanë qëndru aty prej vitit 2000, ose vitit 99. Damit cilën ja kanë bo edhe akë përse, dhe venit është që edhe I kanë tut investitor tjerë potencial që të kanë mujtë me hy edhe me blender marë shëshnore. Përshkak se AKP ka pas procedura që kur është dashtë me shku dhe me blender marjen, është dashtë me shku me vizitu, këta uzurpatorë kanë qenë edhe kërsnus të partë e vizitorë cilët kanë ardhë aty. Edhe zakonisht, një piesë e uzurpatorëve AKP-ja ka toleru me u këthy në blerës në nërmarjeve, ose që ka është ma interesantja, ta është së fundëmi, përshkak se lista uzurpatorëve është të kur, me një arsytim të shumë interesant, sepse uzurpatorët jënë po qira marës. AKP nuk ka vendos me I, asë me I dënu, asë me I ndëshku njerës cëllë për shumë vite ja kanë majtë pronën në uzurpume, po ka vendos me ju dhonë luksin edhe kartën që për me ble një loj legitimiteti prej tynë edhe me marë ndërmarjen në qira ose lokalin në qira. Du të majë përgjësi, në fak, agencionin të rast, kujtojmë se agencionin zakonisht është përbërë nga, është drejtuar nga njerëz që I kanë zhjithë parti që I kanë pasë pushtetin, pra historikisht kjo është ditur, nëse njerëz që I kanë qenë edhe ministra, pose politike, tjera, dhe të rast kjo kanë dollër, edhe kërë janë privatizuar duke ditur që është e ozërpuar, pa u zhjithë që është e ozërpimit, por në atë janë privatizuar dhe problemi kanë betur I hapur për investitorit. Agencioni Kosovari privatizimit gjithherë ka qenë një mollë shere se një adres e përfullën për qërë për qështje, për korupcion, qërë për dalavere, qërë për manipulim të
të shitjeve prej vetë procesi, prej vetë zyrtarëve kryesor në Agjencinë Kosovare për Azim. Kem pas, kem raportu për raste kur janë përgatit ofertat, kur blerës të ndryshëm kanë përgatit dhe kanë ditë para prakisht të kush dhe të fitoj kjo, nuk ka mund të jetë ndryshë për pas nëse ti kush për brenda Agjencinë ka qenë në DNI dhe ka ka dhënë informacion për blerjet e ndryshme për ofertat të cilat janë kanë qenë në garë. Po deri tash nuk ka pas të një vendim ose të gjykuar në një rast, po për këto raportime, po së fundi do të raportimet që lidhin ose hetimet që kanë filluar dhe arrestimet e fundit kanë dëshmuar se persona përbrenda Agjencisë Kosovare të Përgatitjes ose Agjencisë Kosovare të Mirëbesimit, ish Agjencisë Kosovare të Mirëbesimit kanë qenë direkt të lidhur me manipulimin e në manipulimin për shitjen e pronave shoqërore. Këto duhet të jenë përgjegjës gjithë ata persona që kanë qenë të lidhur, por tash ne nuk mund të etiketojmë se cilin do të themi se ky ose ky ka qenë. Po çfarë është më përgjegjës është janë institucionet e vendit ose mekanizmat e për zbatimin e ligjit të cilat nuk kanë vepruar për lirimin e këtyre pronave, nuk kanë vepruar për krijimin e kushteve që këto prona të shiten në mënyrë të drejtë, pa telashe, të gjendën në ndim blerësve dhe investitorëve potencial. Në unë i preferizojnë, Ferizaj vazhdojnë me të mbetet në qendrë të qytetit një pronë e do të është apo një hektar tokë në qendër qytetit që asë kush nuk mund të hyjë, edhepse është e personit privat dhe blirësi nuk mund të hyjë për shkak se një person, një vagabond, nuk lejan që dikush të futën, por asë nuk është ndërtu, asë nuk ka zhvillim, e mos flasëm për investim për prona tira në vend, është madi, do të është vetë deputeti Ramiz Kelmendi, për flasëm për personat të cilat dhe i kushko në indikimi politikë ose forsa e uzurpatorë, dhe të cilin nuk mund të shfrytëzoj rrëth 700 hektarë tokë të blerë, i cilin shumë rallë dhe bënë publike këta, dhe të përshka këtë njerëzve të pushtetë. Kusë mund e që është politika dhe po atë atyre që si janë aty apë. Kur mbetet shprej sa e vetëme që politika ti zhjithë problemet dhe të atëherë, a definitivisht i ka shumë keq punë të shtetit. Nuk mund të presim që politika të zhjithë problemet e sigurisë dhe problemet e ekonomike të vendit. Atëherë, qëfar të presim për investimet tjera në sektorë që nuk kanë telashe? Kreshnik, është policia, prokuroria, gjykatat pafta që të përballen me këtë dukuri, apo mungon ai vullneti politik për të çliruar institucionet që të veprojnë të bëjnë punën e tyre, zë çështje ligje dhe një uzurpator nuk mund ta marrë pronën që ka uzurpuar, ta marrë pastaj me qira. Për asaj që për shumë në jem pjesë edhe aksioneve të policisë me misionin tonë, për asaj që për shumë është që në polici nuk ka hezitim për me mi tregu muskujt edhe me tregu forcën policore për me i liru këto pronë, për shkak se policia vazhdon me rujt efektin e vetë cilën e ka të forcës. Mirë po, kemi hezitim të malë në prokurori edhe në gjykatë e cila për vitet tona ka vazhdu me i mbyllë të lëndë ose me i majtë më shefta këto lëndë, edhe mos me vazhdu punën me dërgu urnin të policia për zbatim, për shkak se është prokurori e cili e udhëhes zdo pjesë të jetimit. Edhe kur kjetë parasysh fakti që 50 lanë të tila presin në Mitrovicë, ose shumë lanë tjera presin në Prishtinë dhe në prokurit tjera, atëherë fajtorin veç e kem gjetë, po du të me kërku logari për i tynë, pëse nuk është krykje punë për vitet tonë. Për shkak se, në momentin e parë, kër e kanë që urnin për me i liru këto lokale, policia ka zbatu. Asnëherë nuk kemi pas hezitim për i policisë, për me hyë dhe me i liru pronat nëse ka pas një urdër të prokurorit. Pra kërdo shteti vepran, por është një listë e gjatë tashme që dë duhet të veproj për të shkjeruar prona, janë me qinda, pak në e listë që është bërë publikë. Po besoj një piesë e këtyne pronave në këtë listë kanë edhe problemet tjera juridike cilat lidhen edhe me dhomen e posashme dhe me vendimet tjera dhe gjukatave, për shkak se një piesë e njështë dhe cilë të kemi taku për i kësoj liste, në kanë thonë që kanë dokumentacion, ose është ble para vitit 1999, ose jenë pronat cilat e ta i kanë tjetërsu edhe me vendimet e gjykatave komunale dhe gjykatave në qatë, për shkak se dhe mund ka pas një rjetë të caktumë të organizumë cilë pronat qeshnore për posë që i kanë majtë uzurpume,
edhe kanë bërë tjetërsimin e tyre në Çibizën në edhe rastin 6 mesi. Po, ka po mendoj vetë prej hulumtimit të janarit I kemi gjetë 4 deri në 5 raste të tilla, të cilat tashmë që kemi dërguar në prokurori. Ka komuna të cilat I kanë tjetërsuar prona çështnore, ka individ që të shfrytëzojnë dokumente të ndryshme, qoftë edhe të falsifikuara, kanë mri prona çështnore me I tjetërsuar. Kështu që prej listës ka me pas bukur shumë punë në vëmën e veçantë për me vërtetu nëse prona është shëshnore, nuk është shëshnore, duhet me qenë prona e pronarit I cilin marat pronë ose duhet me qenë prona AKP-s. Kështu që nuk kam shumë shpresë prej listës të uzurpatorëve cilë është bërë publike. Policia ka me pas rrugën qelë për me vazhdu për shkak se në momentin kër shkan me liruat prona dhe delë, pronari I cili pretendon se ka legitimitet atëherë lënda do të më shkojnë në dhomën e veçantë. Në dhomën e veçantë ka mira lëndë që janë të prit me u zgjidhë dhe të cilave nuk ka një plan të qartë qysh me mri dhe me pru në pikën zero ato lëndë. Për shkak se gjitha lëndë e privatizimit tashmë veç kanë kaluar në dhomën e veçantë ku ka pak gjyqtar edhe ka duket 30 milionë. Për shkak se AKP-ja ka privatizuar asetin ose ndërmarrjen me telashe. Dhe përkundër çështës së thotë ligjit se cila ndërmarrje shoqërore fillimisht duhet të pastrohet për gjitha obligimet për gjitha telashet që ka, pastaj nxjerrat në shitje, por AKP-ja do t'i ka bërë telashet prej vezit ose prej shtetit tek personat private. Dhe kjo nuk duhet mbetet që përmendëm më herë kur don shteti të veprojë, nuk duhet mbetet në vullnet të individëve ose në vullnet të institucioneve që të veprojnë ose të lirojnë pronat, por duhet të jetë zbatimi I drejtë I ligjit I barabartë për gjithë, jo në vullnet individëve që të ndosin së të dënojnë ose të lirojnë një lokal për isa milushtovë ose një personi tjetër, por të vlejt njëtë për të gjithë. Të shpresojmë, falemnderit shumë që ishtë Mysafiri të folur për këtë temë. Falemnderit shumë. Ishte Zekrija Shabani, Kreshnik Gashi, shkuar për lajmet, këta ime pasaj.